Du me ta knu një konë kana gjeje gjithë nëse më qenë bakshisha, janë i të ty. A më ka me të shti me kajt. Pak qetësie oj duhet me majte për me nije këtë nitën tuj kajte për me nije këtë nitën tuj kajte. Po më intereson ku ka bakshish ma shumë, a në kana gjegj, a në darsma, se dallojnë dyqysh. Te çika nashta s'qesin bakshish se mërziten që po shkan, a në darsëm gëzohen që po shtin mrena diçka. Du me ta knu një konë kana gjeje gjithë nëse më qenë bakshisha, janë i të ty. Ku është gjanta? A më ka me të shti me kajt. A e lojna fro ka fune? A ka fun, ja, okej. Kur dush e S'është lojna. problem. Ku pse do më mshti me kajt bi? Ja, po je të fol qatë shumë për këtë pjesën e kana gjeje, gjithë s'kam qare. A di qysh, jam, ka jam të fol, jam të paramendu vetin, nesër, kur shkon nuse ti, unë e me të knu tyje, këtë pjesën e Oh. kana gjegjit. Jam shumë e ndishme bre në këtë pjesë. E s'kam qare pa të knu sonte. A po do m'ja nis, hajt. Ja nisëm. Ta shqyrën apo mi me rezistua. Unë po menaj më së më prishe ftyra se ko me daj. Shtune. Ja, vallaj, s'ka. Mëse është emisioni i fundit, përfundoje. Tu kajt. Tu kajt, jo. Hajde, okej. Pra, kaluna të shkjo pjesë direkt. Po. S'po ma lem për fund. Ja, s'ta lëm për fund. Hajde, okej. Të këqyrem. Shuni grae oj shuni fëmije, do ta mbajna mori pak qetësie, do ta mbajna mori pak qetësie. Pak qetësie oj duhet me majte për me nije këtë nitën tuj kajte për me nije këtë nitën tuj kajte. Që se po ta mirë me thonë uj. Kajo i nita mori loca guri, qka pat baba mori qëtë përzuni, qka pat baba mori qëtë përzuni. Sofra vogël mori nuk na zuni, Sofra vogël mori nuk na zuni. A janë i të përnalë nëse jam ka du me vazhdu intervistën me ty. Edhe ma mi e pelome që Të kaq. thonë babi jam jo. E dita. A e dita? E dita. Janë shumë këngë të dhimbshme, me thonë drejtën, po e kanë prapa të lezetin e vet. Po jo, unë kur të bartona s'kam e bo kana gjegj, nuk muj me kajt. Ja, ka me të ardhën surprizë. Me zor ke marrë më Me kënua. zor. S'ki qare pa e bo. Unë këtë di pse më duket thjesht që ju tani në gurbet. Shumë faleminderit që më kënove, shumë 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 faleminderit se po më S'ka duket vetja përse. po përgatitna për këtë pjesë, kështu që ma Po mirë. ta njellin, Po ma ndoshta. njell. Mirë mos e kam pak si afre, po shkoj në i ka si dihet. Oh.